Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Çdo burë mbi të 50-at duhet ta di me patjetër. Këto janë shenjat që ju jeni të prekur nga diabeti. Ekspertët thonë se janë gati 600.000 persona në të gjithë botën që vuajnë nga diabeti, të cilët nuk e din akoma. Diabeti është një gjendje që shkaktohet nga nivelet e larta të glukozës në gjakë, që janë të larta sepse trupi është i paaftë të përdorë atë si duhet. Pankreasi njerëzve të cilët janë të diagnostifikuar me diabet nuk prodhojnë në mjaftueshëm ose as pak insulin. Kjo e fundit është hormon që prodhohet nga pankreasi dhe le glukozën të hyjë në qelizat e trupit kur përdoret për energji. Tek njerëzit diagnostifikohen me diabet, glukoza nuk përdoret si duhet, kështu që ngjitet në gjak dhe s'mund të përdoret më për energji. Diabeti zë vendin e 7 në listën e sëmundjeve vdekje prurse në botë. Pandemia e diabetit në vendin tonë, në popullat, rritet me 2%. Në vendin tonë njihen zyrtarisht rreth 60.000 persona diabetik, megjithëse numri i diabetikëve mund të jetë gati 3 herë më i lartë. Kjo për faktin se disa sondazhe të kryera në kryeqytet gjatë dekadave të fundit rezultoi se rastet me diabet të padiagnostifikuar janë 3-4% më të larta. Pa, në realitet, shifra e prafërt pritet të jetë nga 120 deri në 150.000 njerëz. Mosha më e prekur nga diabeti është grup mosha nga 40 deri në 65 vjeç për gratë dhe përbën gati 40% të rasteve. Por diabeti tipi 2 po ase gjithmonë më shpesh në moshat nga 30 deri në 40 vjeç. Ndërkohë, të dhënat e fundit kanë treguar se vendi jon ka një numër më të madh të vdekjeve të shkaktuara nga kjo sëmundje, më shumë se çdo vend tjetër i Evropës. Prevalenca e sëmundjes ka përsuar një rritje të dyja gjinit, veçanërisht tek meshkujt. Nëse keni disa prej simptomave të përmendura që do t'i japim më poshtë, bëni sa më parë një konsult me mjekun specialist. Mpirja e gjymtyrëve është një shenjë kryesore. Një nga komplikacionet më të përhapura për diabetin e tipi 2 ka të bëjë me neuropatin, sidomos atë periferale, një dëmtim nervor që prek gjymtyrët veçanërisht duart dhe këmbët. Një gjymtyrë që humbet shpesh mund të bëjë një lëvizje të pakontrolluar ose të humbas funksionin e saj. Prandaj duhet të shkoni më njëherë tek mjeku specialist. Njollat e errëta në lëkurës janë shenjat e rrallës. Lëkura është dritarja e shëndetit të organizmit. Në të vërtetë, njollat e një ngjyrë të errët atëherë mund të jenë të ndjeshme ndaj insulinës. Një nga dy pikat e diabetit tipi 2 janë shenjat e errëta në lëkurë. Këto njolla shkaktohen nga hormonet që janë përgjegjëse për sekretimin e insulinës. Oreksi jashtë kontrollit. Nëse oreksi juaj ju del jashtë kontrollit, atëherë duhet të jeni diabetik. Oreksi merr për masa të mëdha kur trupi prodhon më shumë insulin, e cila më pas nxit urin. Marra mendje, diabeti dëmton enët e vogla të gjakut që ndikojnë te të qenurit, një vesh i shëndetshëm. Diabeti dhe marramëndja mund t'jene në duke një problem i panevojshëm dhe shumë i thjesht, por ato në lidhje me njëra tjetrën mund të shkaktojnë shumë probleme në organizmin tuaj. Etja. Etja është simptome të paktën disa probleme shëndetësore dhe diabeti bën pjesë në to. Nëse keni etje më të madhe dhe urinoni shpesh, kjo mund t'jetë duke ndodhur për shkak të niveleve të rritura të sheqerit në gjak, që i detyron veshka të punoj në fort për të përfituar sheqerin e tepërt. Humori i keq. Studimet kanë treguar se meshkujt diabetik janë më të rrezikuar nga vdekjet e parakoshme për shkak të depresionit dhe të ankthit. Ku niveli sheqeri në trup është më i lartë, lodhja është më e madhe. Humori luhatet dhe gjithashtu mund të keni probleme të rënda të kujtesës. Ndaj tregoni të kujdesshëm. Dallimi midis tyre si diabeti 1 dhe diabeti tipi 2 qëndron te mungesa e insulinës, që shpesh përshkruhet si një ilaç që glukoza mund ta ketë të vështirë ta prodhojë atë vetë. Diabeti tipi 2 është forma me zakonshme e sëmundjes dhe përdoret kur qelizat që prodhojnë insulin bëhen të paafta. Mund të nxisë gjithashtu dhe insulinën e prodhuar që nuk funksionon si duhet. Zakonisht, diagnostifikuarit me diabetet tipi 2 janë njerëzit me shkuj dhe femra mbi 40 vjeç. Megjithatë, ka disa përjashtime.
Tek aziatiko-jugorët, kjo sëmundje shfaqet rreth moshës 25 vjeçare. Kjo gjendje ka filluar të bëhet me zakonshme të fëmijët adoleshentë të të gjitha etnive. Diabeti tipi 2 mund të filloj dhe të bëhet i zakonshëm edhe në. Diabeti tipi 2 mund të kurohet edhe me ilaçe, dhe shumë njerëz mund të arrimarin gjenet e tyre shëndetësore duke u mbështetur të produkte natyrale dhe këshillat e një mjeku specialist. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Diabeti tipi 1 ndodh kur qelizat e trupit që prodhojnë insulinën janë të shkatruara, duke lënë trupin të paaftë të prodhojë hormonin kryesor. Diabeti tipi 1 është më i pazakontë dhe prek rreth 10% të rriturve. Trajtohet me injektimin ditore të insulinës. Kjo lloj sëmundje zakonisht është më e pranishme në fëmijëri ose pas moshës 40 vjeçare dhe nuk lidhet me obezitetin. Simptomat kryesore të diabetit janë: shkoni shumë shpesh në tualet, zakonisht natën. Keni më shumë etje, ndjeni më të lodhur se zakonisht. Keni peshë të humbur pa u përpjekur. Kruajtje në organet tuaja. Plagët duan më shumë kohë për të kuruar. Shikimi i turbullt. Njerëzit që mbartin diabetin e tipi 1 e kanë më të vështirë të njohin simptomat kryesore të tyre. Një nga sëmundjet më të përhapura të globit është padyshim diabeti, e sidomos diabeti tipi 2. Diabeti është cilësuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë si sëmundja e shekullit, pasi prek gati 50% personave të moshuar. Ndaj edhe parandalimi i tij është shumë i rëndësishëm, duke qenë se rrezikon çdo ditë njerëzit nga të gjitha moshat. Është shumë e rëndësishme të ndiqni rregullat strikte nëse ndjeni se jeni të rrezikuar nga kjo sëmundje. Kryesisht për njerëzit me probleme të mbipeshës, historitë të sëmundjes së diabetit në familje ose ata që vuajn nga para diabeti, kujdesi duhet jetë më i madh. Baza nga ku mund të filloj dhe parandalimi i kësaj sëmundje është sigurisht ushqimi dhe stili i jetës. Në këtë video do të njihni me hapa të thjeshtë se si mund të parandaloni prekjen nga diabeti. Ushqimet e pasur me fibër janë një miks shumë i mirë i trupit tuaj dhe do ju ndihmojnë të parandaloni diabetin. Fibrat, përveç se do ndihmojnë në balancimin e shëndetit të sheqerit në gjakë, ndihmojnë edhe në parandalimin e sëmundjeve të zemrës. Ushqimet e pasur me fibër ndihmojnë edhe në humbjen e peshës, pasi ju ndihmojnë të ndiqni një dietë më të mirë shëndetësore. Sasi të mëdha të fibrës mund të gjenden te frutat si bananet, portokalli, mollët ose lule shtrydhet. Tek perimet, zgjidhni perimet me lëkurë të errët, pasi sa më errët jetë lëkura e tyre, aq më shumë fibra të shëndetshme përmbajnë ato. Në këtë listë futet spinaqi, karrota, patatet dhe brokoli. Shumë nga ushqimet tuaja më të preferuara janë të përbëra nga drithrat, duke filluar që nga orizi dhe gruri. Ushqimi me bazë gruri dhe drithrash ndihmon trupin të ndihet më i ngopur dhe në një mënyrë më të shpejtë. Gjithashtu do të balancojë edhe nivelin e sheqerit në gjakë, që është nga shkaktarët kryesor të problemeve shëndetësore. Çdo kilogram i humbur në këto raste është një mundësi për të fituar një jetesë më të mirë shëndetësore. Një studim i fundit tregoi se njerëzit që merren me aktivitete fizike dhe humbasin 7% të peshës së tyre ulin rrezikun e prekjes nga diabeti me të paktën 60%. Dieta strikte me pak karbohidrate dhe pak kalium mund t'ju ndihmojë të humbisni shpejt në peshë, por nuk ndihmon në diabet. Nëse i mohoni trupit tuaj marrjen e vitaminave dhe karbohidrateve të nevojshme, ju limitoni edhe vlerat e tyre ndaj trupit tuaj. Është shumë e rëndësishme që krahas regjimit strikt ushqimor të ushtroheni rregullisht. Jetesa aktive mund të ulë sheqerin në gjakë dhe të mbushë trupin tuaj me insulinë natyrale. Këta dy faktorë do e mbajnë sëmundjen e diabetit larg nga trupi juaj, duke u dhuruar një jetë më të shëndetshme. Sigurohuni të paktën të ecni rregullisht, të ngjitni shkallët ose të merrni me ushtrime aerobike. Duhet të tregojeni të kujdesshëm me ushqimet që konsumoni, pasi shumë prej tyre mund të shkaktojnë diabet. Mjekët në vendet tona kanë vënë re se një numër i rritjeve të rasteve të diabetit është kryesisht e moshat e reja. Vetëm në mesin e fëmijëve vërehen 25% deri në 30% të rasteve të reja të diabetit tipit 1. Donë se statistikat nuk janë të plota, specialistët thonë se shkaku kryesor është shtimi i rasteve të diabetit
dhe ushqyerja e keqe. Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.